Në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani, sot është promovuar libri UQK përballë shpifjeve me autor Gjeneralin Shqiptar Kudus Ilama, libër i cili kundërfihet gjykimit që Gjykata Speciale në Hagë po bën ndaj ish-liderëve të UQK-s dhe ish-liderëve të Kosovës. Në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani, sot është promovuar libri UQK përballë shpifjeve i autorit Kudus Ilama, liber i cili i kundërvihet gjykimit që Gjykata Speciale në Hagë po bën ndaj ish-liderëve të UQK-s dhe ish-liderëve të Kosovës. Motej, libri i bën kundërshti edhe dokumenteve politike e propagandistike të sponsorizuara nga shteti serb kundër luftës së UQK-s, siç është ai me titull Engjëj të zinë të skëterës kosovare, me përmbajtjen dhe me mesazhin libri i Kudus Ilamës UQK përballë shpifjeve. Mund të interpretohet edhe si një kundërvënje ndaj gjithë armiqve ndërkombëtar të Kosovës. Gjenerali Kudus Ilama, po ashtu ushtar i lirisë së Kosovës, i lirisë së Shqipërisë, i lirisë së ushtrisë shërimtare të Kosovës, në veprën e tij sjell shumë argumente të ngjashme në mesin e dosjeve serbe dhe të raportit të dikmartit. Dhe jemi shqetësuar sepse procesi po vazhdon me intensitet të shtuar antishqiptar, duke shfrytzuar pikërisht këtë gjykat që quhet e Kosovës, po që institucioneve të Kosovës u ka dalë nga dora dhe po bën ligjin mbi Kosovën. Libri me titullin UQK përballë shpifjeve me autor Gjeneralin Shqiptar Kudus Ilama është botuar nga shtëpia botuese Olimp.